Përshëndetje për ty dhe gjithë teleshikuesit e televizionit Kanal Tjetër. Atër gjendemi këtu tek rrethe me flamur, ku vetë se jemi brenda mbi kalimit, ku du të shojmë nga ofër se si është gjendja këti mbi kalimi. Lusë kamermanin që më ndjek më pas. Shto para se me hyveç tek mbi kalimi do të me vendos një masë për ndryshe mundëm edhe me u infektu me ndonjë sa mundë. Me ndonjë sa mundje pasi që kundërmimi i aromës është i erës është merë. Do të thotë fa një mas nuk mundesh me... Me kalukët e mbi kalukët. Dhe kjo ndoshtë edhe mund të jetë njëra prej arsyeve që qytetarët nuk e shfrytëzojnë këtë mbi kalim. Përveç kundërmimit të tmerrshëm është gjendja e tmerrshme edhe me mbeturinat. Besoj që kamermani vetë se është duke i pasur pamjet. Që do thotë si të fillojmë këtu me hyrje është gjendje tmerruese. Po shohim se ndoshta ndonjë qytetar nuk ketë stres dhe mund të krijojë gjumin ndoshta këtu pasi që është edhe një shtrat këtu. Amo gjendja është tmerr. Që kamerman të lutëm ku është zeba 200 metra ma ne një qytetar vetë se është duke rizikuar jetën e ti për të kaluar këndej rrugës. Ani pse 100 metra ka mbi kalimin, por edhe zebrat ja 200-300 metra hiq më larg. Apo vren elemente që ka bërë gjumë dikush aty natën? Po, ishte atje, Lusë Kamermanin, ishte një shtrat, po besoj që ndoshta do një person që është i pastre, edhe e gjenë si shtëpi, nëse mund të theme, këtë mbi kalim. E hynë edhe bëni një share linkut ton të livës në YouTube. Të gjithë i lutëm. Sa më shumë share. Duhet ta theksojmë që ky mbikalim është vendosur në vitin 2021, ku komunës së Prishtinës i ka kushtuar hiq më pak se 180.000 euro. Pak të mbaj me në detajet e tenderit, por definitivisht në gjendje të keqe. Do të flas pak më vonë me drejtorin e shërbimeve publike dhe do të shohim se cila është për fati. Dhe nga mbi kalimi që nuk funksionon, shkojmë tek një nën kalim që nuk funksionon. E kam Arianitën. Është ku ishte saktësisht tregjia, më tregoni Arianita. Në Shupkovc të Mitrovicës. Ati është një nën kalim cili përdoret nga nxënësit edhe për të shkuar në shkollë edhe po thonë që është në gjendje të keqe, po është me foton fakt u befasova. A mbi kalimi qen ka edhe i papastër, ato është definitivisht gjendje e tmerrshme. Nuk lejohet kënd qendër të Prishtinës. Është shumë në qendër, shumë e dukshme, sado jo e përdorshme. Kjo që po e shoh për juve që jeni në radio duke më ndjekur, jemi në tek mbi kalimi tek rrethi flamurit, tek ajo lartësia që e shihni që është për të kaluar këmsorët. Nuk përdoret dot nga njerëzit. Është plot mbeturina brenda. Është kundërmon, është gjendje vërtet e papranueshme. Do të flas pak më vonë me komunën.